أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أفلندريم تمادين زوت مفلندريمت مد سنشيرتا دا مد بلوتا أشتو سيش مريتون مدشتيا تيت فلندروات زوت ينتو تلوتم مد سنشيرتين الزمر زد شبيرتت. Na drejton në rrugën e drejtë, në rrugën e njerëzve të mirë, na largon nga çdo e keqe që dëmton jetën tonë të kësaj bote dhe jetën e ahiretit tonë. O Zot, ty të lutemi si ai që ke gjithçka në dorë, poseduesi i çdo gjëje, krijuesi i çdo gjëje, furnizuesi i çdo gjëje. Na fal prej të mirave dhe begative tuan këtë jetë dhe jetën tënde, dhe jetën tjetër në dorën tënde është gjithçka. Zoti ynë, ty të lutemi na fal ne, fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Ti je më i madhi mëshirues. Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i faljes, Zoti i mëshirës, Zoti i bujarisë dhe mirësisë, Allahu xhalle xhelaluhu. Sikur se dëshmojmë se i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut xhalle xhelaluhu. Vëllezrit e mi dashur, motra muslimane, ju begatoft Allahu xhalle xhelaluhu, siç keni ardhur sot në këtë xhami, në këtë shtëpi të Allahut xhalle shanuhu, keni lënë gjithçka, keni programuar që të vini mysafir të Zotit në shtëpinë e tij. E pa dyshim kjo është shenjë e qartë që ju e doni Allahun xhelleshanuhu, e prandaj gjithçka e keni lënë vetëm për të ardhur me një gjuhë porositë Allahut dhe porositë profetit alayhi salatu wassalam. Siç edhe shpresoj që të jetë shenjë që i madhi Zot na don në derisa na lehtësoj në rrugën, edhe na lehtësoj në mundësitë që të vimë në një prej shtëpive të tij dhe të jemi mysafirët e tij që dëgjojmë fjalët dhe porositë e tij. Allahu xhelle xhelalu i madhi Zot e plotsoi begatinë e tij me dërgimin e profetëve. I dërgoi çdo popull, siç thotë në Kur'anin, famlart profet, të cilët i pajisin me dritë, me udhëzimin dhe fenë e drejtë, dhe e përsosi begatinë e tij me vulën hyjnore me dërgimin e të fundit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, e përmbylli mesajin hynor me dërgimin e ti dhe me zbritjen e Kuranit famlart. Në çdo kohë një premtim ka qenë dhe do tjetë, si që thotim madhi Zot në Kuranin famlart: Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minkum le yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Premton Allahu xhelleshanuhu, wa man asdaqu min Allahi qila. E kush përveç Allahu xhelleshanuhu flet më drejt, e kush më drejt edhe më sakt, edhe premtimet i mban më mirë se sa Allahu xhelleshanuhu. Premton i madhi Zot në Kur'anin famlar për ata cilët kanë besuar për jush dhe bëjnë vepra të mira, se Allahu xhelle xhelaluhu ata do t'i trashëgoj në tokë, ashtu si trashëgoj ata që ishin për para tyre, pra dhe që besuan dhe punuan vepra të mira, dhe do t'i japi stabilitet, dhe do t'i japi atyre stabilitet në fenë dhe besimin që Allahu xhelle xhelaluhu është i kënaqur dhe e zbriti dhe e përsosi atë. E pas frikës dhe pas sigurisë i madhi Zot do t'ja zëvëncoj atyre me sigurit plot dhe me qetësi,
e do t'i mundsoj, do t'i udhëzoj ato për adhurimin e Zotit të vetëm dhe askën tjetër pra përveç Allahu Gjellëshanuhu. Po ashtu edhe profeti alayhi salatu wassalam na thot në premtimet profetike, cilat i thot në hadithet në thënjet e tij, siç thot në një prej tyre, do të arrijë kjo fe në çdo vend që ndrohet nata dhe dita. Pra në të gjithë rruzullin toksor, aty ku ka tokë, do të arrijë kjo fe dhe ky besim. E s'do të ketë shtëpi ku mos të futet feja dhe besimi i drejtë, Islam, me lejen e Allahu xhelleshanuhu. Me krenari dhe me përçmim, me krenari për ata të cilët besojnë besimin e drejtë dhe pasojnë fenë e pastër dhe të bukur, dhe me përçmim për ata të cilët pra shmangen, janë mohues dhe nuk e duan pra të vërtetën. Megjithatë, profeti alayhi salatu wassalam lajmëron se rruga megjithse ka bukurinë e vet, megjithse ka hijeshinë e vet, megjithse ka begatin shpirtërore dhe begatin e çdo fushë dhe çdo aspekti, përsëri ajo ka sprova dhe ka vështirësitë e veta. Ndaj edhe na porosit profeti alayhi salatu wassalam dhe na jep në orientimet se si të sillemi ne gjatë jetës tonë, që në momentin që të kemi sprova dhe vështirësitë, ne të jemi pra gjithmonë të ruajtur prej tyre dhe të ruajmë fenë dhe besimin tonë. Thot i dashuri ynë, i dashuri zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, bëjini ballë thot sprovave të mëdha me vepra të mira. Bëjni ballë sprovave të mëdha me vepra të mira. Sprova që do të vinë si errësira e natës së errët. Gdhihet njeriu besimtar dhe ngryset mosbesimtar, ose gdhihet mosbesimtar dhe ngryset besimtar. Dhe gjithë shkaku ose gjithë arsyeja e kësaj që njeriu ndron brenda ditës, pra nga besimtar në mosbesimtar ose nga mosbesimtar në besimtar, thot profeti alayhi salatu wassalam, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Do të vi koha pra që njerëzit do ta shesin fenë e tyre me pak prej mallit dynjas, do ta shesin për pak prej interesave materiale të kësaj jete, do të shesin besimin e tyre, do të shesin namazin, do të shesin Allahun, besimin Allahun, do të shesin veprat e mira, do të shesin leximin e Kuranit, do të shesin pra gjithçka që kanë ato prej mirësive dhe begative të Allahut xhelleshanuhu. Vëllezrit e mi dashur, mirësia e Allahut xhelleshanuhu nuk ndalet kur. Ajo vazhdimisht zbret mbi besimtarët dhe mbi njerëzit e mirë. I madhi Zot kujdeset për njerëzit e tij me mirësi dhe me begati. Megjithëse sprovat janë prezente dhe të forta, ai që qëndron në fe, ai që mundohet ruaj stabilitetin në besimin e tij, ai që mundohet ruaj besimin të pastër për Allahun xhelleshanuhu dhe të jetë korrekt me njerëzit me lejen e Zotit, ai ka shpërblimet e mëdha në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Në kohën që njerëzit marrin drejtimin e kësaj jete, drejtimin e materialës, duke u mbështet të pisliqet, duke u mbështet të kjilja, duke u mbështet të kveprat e imoralitetit, në kohën që njerëzit pra devijojnë nga moralja dhe nga e pastërta, ti merë drejtimin e Allahu Gjeleshanuhu, mësë bëj pjesë e tyre. Në kohën kur njerëzit mbështeten të kjilja, ti mbështetesh të korektesa dhe të kdrejtsia me Allahu Gjeleshanuhu dhe me njerëzit. Jo se nuk ditë bëshile, por se ti e donë Allahun Gjeleshanu me gjithë shpirt. Në kohën që njerëzit largohen nga Allahu Gjeleshanuhu, ti mundohesh që të afrohesh me veprat mira, me devotshmëri dhe me adhurim, thot profeti alayhi salatu wassalam. Dëgjoje se çfarë thot vllajim edhe motra ime. Do të vijë një ditë, thot, tek njerëzit, do të vijë një ditë tek njerëzit që punë miri prej tyre do të ketë shpërblimin e 50 prej jush o sahabët e profetit alayhi salatu wassalam, o shokët e profetit alayhi salatu wassalam. Do të vi një ditë që punë miri edhe punë edhe vepër miri prej jush pra do të ketë prej njerëzve, do të ketë shpërblimin e 50 prej sahabëve të profetit alayhi salatu wassalam. Kush bën sadaka në ditën e vështirë kur njerëzit largohen nga vepra e mirë? Kush kujdeset për xhamin e Allahut xhelashanu në ditën që njerëzit as nuk e kanë shkel në herë xhamin e Allahut xhelashanu dhe se kanë ndërmend? Kush ruan nderin edhe moralin e tij në ditën që të gjithë njerëzit shkojnë edhe anojnë nga e keqja edhe nga pisliku?
ai i cili respekton prindin kur njerëzit neve i shohim domethën duke godite, duke shajte, duke ofendu prindin e tyre. Ai i cili mundohet të ruajë nderin e familjes tij ndërkohë që shturet familja. Ai i cili mundohet që të jetë njëri i mirë i dashur me besimtarët, ta pastrojë zemrën dhe shpirtin në ditën që njerëzit shofin punë të veta dhe nuk e çajnë kokën për tjerët. Ai i cili mundohet që të jetë afër me njerëzit kur gjithë secili shef hallet edhe prekupimet e veta. Ai i cili mundohet lidhet me librin e Allahut kur të tjerët e kanë hedhë mbas shpinë. Ai i cili pra mundohet që të jetë në ditën më të vështirë njeriu i mirë edhe njeriu i rregullt me lejen e Allahut xhaleshanuhu, dije se ky do të ketë shpërblim, pra siç thot profeti alayhi salatu wassalam sa për 50 prej sahabëve të profetit alayhi salatu wassalam. Dhe kanë pyetur dërguarin Allahut dhe i kanë thënë, oj dërguari Allahut, si ka mundësi 50 prej nesh do të barazohet vepra e këtij njeriu vepër mirë në ditën e vështirë? Cila është arsyeja? Dhe profeti alayhi salatu wassalam e shpjegon arsyen, sepse juve thot sot keni ndihmues për të mirën, sepse juve jetonin me dinën e profetit alayhi salatu wassalam, sepse midis jush është i dërguari Allahut, sepse tek ju zbret shpalli Allahu xheleshanu e freskët, sepse ju jeni të lidhur me një komunitet që janë të gjithë besimtarë dhe mendojnë vetëm mirë dhe nuk kanë prirje për tek e keqja. Juve jeni familje besimtarësh, ndërsa do të vijë koha që ato do ta kenë shumë të vështirë dhe do të kenë sprov, dhe të gjitha këto gjëra që ju thash nuk janë prezente në kohën e tyre. Pra ndërsa ne sot jetojmë në një kohë në cilën vëllezërit e mi dhe motrat e mia e hap televizorin dhe kronikat e lajme janë kthy si kronikat zeza, ky vrau prindin, ky i ra vllajt vet, ky shkatroi familjen, ky bëri kët, ky vodhi, ky mashtroi, ky boni kët e ky boni atë. Edhe po të shohësh edhe filmat, emisionet, telenovelat, të gjitha shkatruese, nuk ka problem. Ndahesh me familjen, ndahesh me grun, fillo pastaj i kërko falje i herë, hajtë se puqesh prap, pastaj shko bot tradhi, pastaj bëj edhe i gjë tjetër, edhe i gjë tjetër. Edhe sikur me dash me imsu njerëzve që këto gjona nuk kanë problem me shkatru familjen edhe me bo. Në kohën që neve sot kemi nevojë për orientime të mira, ndërkohë që njerëzit janë të lidhë me televizionin dhe nuk ka emisionet që tjenë edukuse, edukative, nuk ka çfarë do edukohen brezat, pra kur ato nuk stimulojnë as besimin, nuk stimulojnë as moralin, nuk stimulojnë edhe nuk suportojnë pra veprat e mira, ato cilët bëjnë mirë që nuk janë pak, në vend se me reklamu edhe me e shfaq veprën e mirë, humanizmin, bamirësinë e cila kur nuk ka vdek edhe nuk vdes midis shqiptarëve, neve shohim vetëm kronikat zeza, shohim vetëm lajmet pista. A thu si kur unë mytë dynjoja vetëm e zeza, ku është angazhimi i njerëzve të mirë që të përcjellin të mirën? Kur ulemi në për tavolina, pse të themi vetëm bisedat edhe vetëm defektet edhe problemet që ka? Pse mos përmendim veprat e mira që ta nxisim njëri tjetrin neve për veprat mira, ashtu sikur edhe të tjerët bëjnë vepra të mira? Shikoj, morë vesh çaboni ky? A e morë vesh çka kishte bëu edhe ai? A e morë vesh çaboni edhe ky? Po okay, a nuk ka shembuj të mirë midis nesh? A nuk ka njerëz të mirë? Po për Zotin ka njerëz të mirë dhe ka shembuj të mirë. Po kam frikë se zemrat tona janë bot zeza edhe nuk anojnë vetëm se tek e zeza dhe vetëm se tek e keq. Edhe ai i cili është i mirë në zemrë dhe në shpirt edhe i pastër, duke një gjuhë keq edhe duke një gjuhë zezat që përcjellim, i nxjihet zemra edhe i largohet dëshira për të bërë mirë. Neve vetë, ne me durët tona, me gojët tona, po e bëjmë të keqen trend, Zoti na ruajt neve nga dënimi. Neve po e bëjmë duke e përcjell atë dhe duke e përhap atë. Ndërkohë që i madhi Zot neve na thot, të keqen mos e përhap. Të keqen mos e përhap. Inna alladhina yuhibbuna an tashia al-fahishatu fi alladhina amanu, ata cilët dëshirojnë që e keqja të përhapet midis besimtarve, midis njerëzve të mirë, midis njerëzve të pastër, me të vërtetë ato do të kenë dënim këtë dynjë dhe në botën tjetër, Zoti na ruaj. Atëherë vllai im dhe motra ime, duhet me bëu kujdes në këtë ditë që është ditë e vështirë, që ne nuk i kemi ndihmuesit e mirë, sepse po të shkosh në gjykatë nuk e gjej kur drejtsinë, aty është veni më i korruptuar, nuk ka gjyq pa lek. Sepse po të shkosh diku, do të shohësh që të kërkojnë rishfet. A nuk e ke pa dikush që do me punu me ndeshmëri? Ka i herë thotë, një veten keq, sa e sa veta vinë edhe ankohen, e një veten keq, nuk du me morë lek edhe rushfet, du me punu me drejtësi edhe me pastërti, ta më mashtu si që punohet. E nga ana tjetër, do të shofësh vllaim
se si të gjithë kolegët e tij të punës i bëhen gardhë dhe e shohin me përçmim derisa ata përzejnë nga puna. Pse se nuk e lejnë nuk i lë ky me vjedh shokët e vet, nuk i lë me vjedh rehat. A e kuptoni se neve vet çfarë kanë tjerët këtu? Neve po e shkatrojmë vet këtë punë. Neve po e nxjim vet, po e bëjmë të keqen vet me durat tona. Neve po e përhapim të keqen vet, ne po i japim rrugë keqes vet. Ku do i rrisim ne fëmijët tanë? Çfarë do i mësojmë fëmijëve tanë neve? Përgjësia për para Allahu Gjeleshanu është e madhe për këdo prej nesh. Neve në vend se me qenë regulus, bëhemi shkatrus. Në vend se me qenë përmisus, neve bëhemi njerës përkejsus. Në vend se me qenë letësus, bëhemi vështirësus. Në vend se me qenë neve njerës që thirin për të ke mira, po thirin për të ke keqa dashje, pa dashje. Zotin arujt. E pastaj, këtu delin parë dhe vlera, e ati personi i cili e ru fen, e ru besimin, e ru veprën e mirë dhe do me qenë njëri i mirë me Allahun edhe njëri i mirë me njerëzit. Tu delin pa vlera ati i cili e do Allahun Gjeleshanu me gjithë shpirtë dhe do profetin alejhi salatu e selam. Motra ime, në momentin që do të shovësh që shoqet e tuja që i kenë shkolla apo i kenë pun, anojnë nga e keqa, mos e ki turp se je e ndershme. Se nga i herë në ankohen në thonë është bo turp me qeni ndershëm sot. Mos e ki turp, pasha Allah, unë kjo është gjoja e mirë dhe kjo është ajo që duhet. Edhe pse ndronë trendi, edhe pse është bo diçka pra që e keqa trumpetohet edhe ju ka dhënë zo, me megafon flet e keqa. Ndërsa e mira këtë turp me e thonë të mirën. Këtë turp me u tregu që je ndershëm edhe je korekt se ta morin për dopsi, thonë kjo është i marum, kjo smervesh nga dynjoja. A nuk është ky realiteti dhe a nuk janë këto gjëra që ne i shohim për ditë? Nga i herë mu më akuzojnë dhe më thonë ti e hoxhë, rrike xhamia gjithë ditën, ku e diti çfarë bëhet nëpër shkolla? E ku e diti se çfarë bëhet nëpër institucione? Ku e diti se çfarë? Faktikisht nuk është se e di, se nuk është se jam në shkollë. Pavarësisht se fëmijët neve i kemi në shkollë. Atëherë neve na del një detyrë shumë e madhe përsipër. Neve duhet mundohemi që të bëjmë një ambient, duhet që të mundohemi që të bëjmë një komunitet më të mirë për vetë tona, ta përmisëm jetën me sa të mundemi, për fëmijët tanë, për të ardhme tonë. Nuk ka për të ardhë asë njoni me na e regullu neve vetë, ne do jemi regullusit. Nuk do vinë nga Hona dhe nga Marsi me na e bo neve, me një buton edhe me një sus që do ullet edhe maroj kjo punë. Po su regullum në vetë, nuk ka për të regullu këj venë. Po su regullum në vetë, s'ka për të regullu një komunitet kur. Po su përmisum ne me njëni tjetrin zemrat tona. Atëherë mos prit që neve të kemi hajër dhe të kemi bereqetin edhe mirësin e Allahu Gjeleshanuhu. Futu në internet, pisliqet plot. Futu në telefonike, në telefon, aty, në telefonike, gjitha. Komplet gjithë botën e kënë telefon, po të keqen e kemë shumë. Ndërkoj që ne duhet mundohemi të përhapim të mirën edhe ta izolojmë të keqen me sa të kemi mundësi me lejnë Allahu Gjeleshanuhu. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam çfarë thot? Bëjini ball, thot, sprovave, edhe vështirësive me vepra të mira. Mundo të jesh vepër mirë. Kohën tënde dhe kohën e fëmijës tat mos e lë bosh. Mundo ta mbushësh me angazhime të mira dhe edhe të këndshme dhe të bukura. Qoftë me familjen tënde, qoftë me njerëzit e mirë, me shokët e mirë, qoftë me një punë të dashur edhe me një punë të begat, me një punë të lavdrueshme. Mos le boshtliqe që do të shkojë mendja për të ke keqe asnjëherë. Mbush e kohën me diçka që tjetë e dobishme dhe ke për të përfituar edhe në këtë jetë edhe në jetën tjetër. Duhet gjithashtu që të ruhemi nga e keqja dhe të ruajmë besimin ton. Të ruajmë fen ton, të ruajmë moralin ton, të ruajmë dinjitetin, të ruajmë të ardhmen ton. Shoqërohemi me shokun e mirë, zgjidhë shokun e mirë për veten tënde. Shokun që është besimtar, që është i moralshëm, që të të bëhet kran ditën që je vështirë, jo vetëm thjesht shok me pi kafe me ëngër petlla, por se shok që të të bëhet kra edhe të jesh pra njëri i afërt, të jetë njëri i afërt me ty edhe në ditën që ke më tepër mi nevojë. Jo në ditën që je në rregull bëhen gjithë shok e pastaj largohen. Dhe zgjidhe shokun e mirë, edhe shokun e begat edhe të bereqetshëm edhe për fëmijën tat, se ke amanet me eduku fëmijën përpara Allahut xhaleshanu. Dhe mbi të gjitha përveç veprave të mira dhe shoqërisë të mirë, duhet rishtazi pa pushim me i bë dua Allahu xhaleshanuhu,
Ibrahimi alayhis salam, profeti Allahut, thot: "Wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam." I lutej Allahu xheleshanu dhe thoshte: "O Zoti im, o Zoti im, të lutem ty o Allah, më largo mua, më mënjano mua bashkë me pasardhësit e mi nga adhurimi i idhujve, nga fetë e gabuara, nga besimet e gabuara, nga ideologjitë e gabuara, nga shkatrimi im." Ndërkohë që Ibrahimi alayhis salam ishte ai që i theu idhujt me dorën e vet, ishte ai i cili e hodhën zjarr, donin me djeg vetëm për këtë punë, vetëm për të mbrojtur besimin dhe për të mbrojtur ideologjinë e drejtë, besimin e pastër. Atëherë thot Abdullah ibn Abbas, i thot: "Kur edhe Ibrahimi alayhis salam, që desh dha jetën për këtë punë, edhe jetoi për këtë punë, i lutet Allahu xhaleshanu, çaj ngjelet më të tjerëve pastaj. Duhet me bëu dua vllajim, duhet me ju lut Allahu xhaleshanu." Thot Aisha radiallahu anha, Zoti qoftë i kënaqur me të, bashortja e profetit alayhis salatu wassalam, prej duave më të shpeshta që bënte i dërguari Allahut ishte: "Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik." O ti që ke në dorë zemrat tona, i lutej profeti alayhis salatu wassalam Allahu xhaleshanu. O ti që ke në dorë zemrat tona, përforcoje fenë dhe përforcoje zemrën tonë në besimin e drejtë, në besimin tënd. Mos i përmbys zemrat tona mbasi na ke udhëzuar. Mos na largon nga e mira mbasi na ke njoft me të mirën, ta çështë e keqja, o Zot, mos ta devijon ne mbas udhëzimit. I lutej profeti alayhis salatu wassalam. Sa veta kemi pane që kanë qenë besimtar, nuk janë më. Kanë qenë njerëz që faleshin, nuk janë më. Kanë qenë njerëz që angazhoheshin për të mirën, janë lodh në rrugën e të mirës, u bën pesimistë e mira. I myti pra kjo cytja e shejtanit, edhe ky ambienti që themi neve që e krijojmë vetë, dashje pa dashje për ditë. Bëhemi pjesë e saj për ditë, Zoti na ruaj. Me ose pa dashje. Atëherë që të kesh stabilitet në fe, që të kesh stabilitet në besimin tënd, duhen vepra të mira, duhet shoqëria e mirë dhe duhet lutje pa pushim kundrejt Allahu xhaleshanuhu, që Zotit na ruaj edhe na japi stabilitetin, të na jap mirësinë e tij. E lus Allahun xhaleshanu të na falit, na mëshiroj. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Thot profeti alayhi salatu wassalam: "E ka shijuar ëmbëlsinë e besimit ai që ka plotësuar tre gjëra." E ka shijuar ëmbëlsinë e besimit ai që ka plotësuar tre gjëra. Thot e para, thot që kur ta doj dikë, ta doj vetëm për hatër të Allahut xhaleshanu, jo për hir të interesit. Provoje me i dash vëllezrit musliman ose motrat muslimane për motrat. Provoje me i dash vetëm për hatër të Zotit, për asnjë interes tjetër. Jo se të vinë ty mas fies, se të vinë ty mas vijës. Jo se janë grupi jote dhe shokët e tuaj të afërt dhe i rrit me to. Jo sepse ato ty të bëjnë qefin dhe të rafin krahët. Jo sepse kur thuhet ti ato të nigjojnë, jo sepse të mbështesin, edhe jo sepse kështu sepse ashtu, por se ti dush vetëm për hatër të Allahut xhaleshanu, se janë vëllezrit e tuaj musliman. Mos bëj dallime. Bëj të gjithë soi, siç jemi të gjithë vëllezër dhe jemi të barabartë para Allahut xhaleshanu, dhe duje dhe dije se çdo besimtar në të vërtetën që është besimtar në Allahun është vllai jot, kushdo qoftë ai, nga Shqipëria, nga Italia, nga Kina, nga Amerika, nga do qoftë ai. Plotësoje kët dhe ke për të pasë çfarë dashurie dhe çfarë bukurie ka për të dhënë Allahu xhaleshanu ty në shpirt, çfarë ëmbëlsie ka për të dhënë. Në momentin që do të shohësh vllajin ta, do ta takosh me pastërtinë e shpirtit dhe të zemrës. Provoje, edhe këtu do të jemi, edhe do të më thuash mu vllajim, nëse s'e ke provuar akoma, do të më thuash vallaj, nuk ka si vllazëria ose si dashuria për hir të Zotit xhaleshanu midis dy njerëzve. E dyta, që njeriu të urrej, njeriu të urrej të kthehet përsëri në mosbesim ose në botën e ignorancës, mbasi Allahu xhaleshanu e ka udhëzu dhe i ka dhënë besimin e drejtë, i ka hap zemrën, ta urrej me shpirt kët, mbasi ja tregoj Allahu xhaleshanu të vërtetën, mbasi ja udhëzojnë rrugën e drejtë, mbasi njoftë të madhin Zot, kthehesh përsëri, ti kthehesh shpinën e ta mosh Zotin, ta urrej kët ashtu siç e urren që ta hedhin zjarr. Ndjeje me shpirt kët. Edhe ke për të pasë se sa shpirt do të t'japi leximi i Kuranit. Ke për të pasë sa energji pozitive do të fitosh nga namazi, nga falja jote, nga lutja jote. Do të shohësh se veprat e mira që i bën
ty do të të karikojnë dhe do të t'japin vetëm mëmbëlsi dhe vetëm se mirësi. Dhe fundit e një kun Allahu wa rasuluhu e habbe i lehi mi masi wa huma. Dhe Allahu dhe veja Allahu në Gjeleshanu dhe profetin të parin dhe tjerët pasaj nga mrapa, duje më shumë se çdo gjë tjetër Allahu në Gjeleshanu dhe profetin. Kur ti plotësosh këto tre pika, atëherë do ta shijosh ëmbëlsinë e besimit. E ke për të pasë se kjo është pasuria më e madhe që të ka falë Allahu Xhelleshanu, nuk ka pasuri tjetër. Ama në momentin që zemra nuk pastrohet, në momentin që njeriu ka mendjemallsinë, në momentin që njeriu ka vetpëlqimin, në momentin që njeriu ka përshmimin ndaj të tjerëve, në momentin që ka smundjet e zemrës, ka ego, ka të gjitha, atëherë do të shohësh se si nuk mund ta ndjej ëmbëlsinë e besimit edhe nuk mund ta kuptoj që kjo është dhuratë e madhe prej Allahut Xhelleshanu. Ka qenë Xhebeletu ibnul Ejhem. Vjen në kohën e Omerit, prisit besimtarve, i shkruan Omerit dhe i thonë: dua të vithot të këti, thot, që të pranoj islamin, të të takoj. I ishte mbret i fisit Gasan, dhe ato nuk i përkisin islamin, i përkisin një feje tjetër. E në momentin që vjen të Omerit, vjen me 500 kalorës, gjë e rallë, gjë e madhe, ishte njëri me ekonomi, ishte njëri shumë i fuqishëm, fisi madhë, i pasur. E para se me hynë Medine, i heqë robat e rrugës, vesh robat e stolisura me ardhë dhe argjend, ven kurorën e mbretit mbi kokë, i stolise dhe të gjithë ato eskortën prej 500 veta, shushtrin që kishte me veta që e shoqëronin, dhe hynë me një madhështi të madhe në Medine dhe nuk ngelet njeri i madha për i vogël, edhe fmijet, edhe pleqt, edhe plakat, vetëm se dolën duke i pa, duke i prit pra. E në momentin që vjen të Omeri radiallahu anhu, ndjehen mirë shumë nga bisedat, nga afrimiteti, nga mikpritja, dhe rrin një copë herë aty në Medine, jetojnë bashkë me Omerin radiallahu anhu, dhe iri sa pranojnë islamin dhe veprojnë si musliman. Vjen momenti që me kryo obligimin e haxhit dhe shkon pra ky Xhebeletu, shkon bashkë me Omerin radiallahu anhu me kry haxhin në tavaf. Aty në tavaf, si që kishte robat e ti, dikush pa dashje e shkeli ke roba. E kishte robën e gjatë, e shkeli ke roba, dikush pa dashje. Ku ishte mësua, ishte mbret, të mshkeli një njëri i ullet i rëndom, akoma, musliman besimtar i ri ishte, akoma se kishte pastru zemrën. Dhe mere dhe godet aty në mes qabës, e godet deri sa e vrau në hund, e goditi dhe i la, do me thonë, shenj, i la frakturë në hund. Njëri ju pa faj, pa dashje, shkon edhe ankohet te prisi besimtarëve dhe i thot: ja emirul mu'minin, shikoj se çfarë ka bër filani, thot, me mua, Xhebeletu ibn Ejhem. E thoret Omeri dhe i thot: neve, thot, në islam, thot, nuk ka dallim, si ai që është i pari, si ai që është i fundit, për nga pozicioni shoqëror që ka, neve jemi të gjithë njësoj para Allahut dhe ka barazi. Kështu që, thot, ky duhet marrë drejtën prej teje sepse ti padrejtësisht e ke godit. Thot, si, thot, ka ardhë dita, thot, që një njeri i ullët, thot, të marri mu hakun, thot, t'i gjuj mbretit të fisit Gasan, thot, nuk bova ki kur. I thot, shiko, thot, vla, thot, duhet të meret haku, thot, se nuk jenë regull me Allahun, nuk ka mendje malsin fe. E me sa duket zemra ti akoma se kishe shkarku, ndjenjën e mendje malsin, se ju dukte vetja si kur ishte më i mirë në botë. Ndërkohë që të gjithë janë njësoj para Allahut Xhelleshanu. Njeriu që duket më i dobët i ka drejtat e tij njësoj ke Allahu siç e ke edhe ti. Atëherë, thot, mle kot me ndohëm. Dhe për gjithë natën ngre plaçkat ky bashkë me 500 kalorësit dhe ikin Konstantinopoli. Atje. Dhe kthehet prapë në fenë e parë që kishte, derisa ka ardhur koha që rrite vajtote në kohën që u plak. Edhe thoshte: ah, sikur, thot, ta kisha prenu këshillën, thot, e Omerit radiallahu anhu. E thot, vallaj, thot, po e kuptoj se çka kam humbur, kujtohet ditët e bukura me vëllezërit musliman, me besimtarët, me pastërtinë e shpirtit dhe me atë thjeshtinë dhe modestinë që kanë muslimanët, se i doli për hunësh gjithë ai luksi dhe gjithë ajo sjellja e shtirur aty nëpër pallate, nëpër korridore, nëpër salla. Megjithatë, thot, bëhem pishmon, thot, derisa ka ndruar jetë, po nuk është bërë musliman, ka vdekur si mosbesimtar. Mendimësia ta verbos syn, ta verbos shikimin. Mendimallësia është ajo e cila nuk le me gjyku drejt vetë pëlqimi ty të bëj që të gabosh, sepse nuk merë mendjen e tjerë, se duket vetja më i zgjutë se tjerët.
duhet njeriu me qeni thjesht modest dhe ti lutet Allahu xhaleshanu si çtam ne t'ja pastroj zemrën. E lut të madhin Zot që ne të na falë dhe të na mëshiroj. E lut Allahu xhaleshanu që ditën që do të dalim përpara ti, ti jemi faqe bardh, ti jemi faqe bardh dhe të shpëtuar. E lut Allahu xhaleshanu që të na falë ne ti fali prindit tan dhe të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.